Të rinjt u mblodhën në një takim në qytetin e Peshkopisë në mbështetje të Muarem Ramës, kandidatit socialist për Bashkinë e Dibrës. Sekretarja për rinin në Partinë Socialiste Elisa Spiropali dhe deputetja Blerina Gjulameti kërkuan mbështetje për Muarem Ramën. Është njeriu i cili ato gjëra që thot i bën. Ka qenë pranë familjeve tuaja, ka qenë pranë njerëzve tuaj, ka qenë pranë bashkëqytetarëve tim Peshkopisë dhe Dibër, do jetë pranë jush edhe si kryebashkiak pas 11 shtatorit ditës tonë të fitores. Një Dibër, një për Dibërën. Bëheni të dëgjohet fort zërjuaj nga 11 për njeriun më të mirë që mund të ketë Dibra dhe njeriun më të mirë dhe miku tuaj më të mirë do të Muaremi. Kryetarja e forumit të gruas Olta Gjaçka kërkoi nga të rinjtë ta konsiderojnë fushatën e zhvilluar në Dibër si pjesë të tyren. Ju të rinjtë duhet ta shikoni këtë si fushatën tuaj, jo thjesht si fushatën e doktorit, po si fushatën e gjithë secilit prej jush që keni vendosur të jetoni në këtë vend.